Imran Atadashur dhe Jaku arritëm edhe tek kjo ditë, kjo natë, e cila do t'jetë vërtet mrekullueshme për njëri nga ju, që do të fitojë çmimin më të madh që ka I Empower për ju. Është trajnimi nivelit të 4, trajnimi 1 në 1, i cili ka vlerë 2000 euro dhe ka mbi 1000 materiale të ndryshme për ndryshimin e jetës suaj, për mrekullinë e mendimeve të juaja, sepse ajo është qëllimi I Empower, që të ju drejtoj mendimet e juaja vetëm tek gjërat që ju i doni dhe të jetoni një jetë mrekullueshme. Ky person i cili do të fitoj sonte është personi, besoj, më me fatë se edhe një person që mund fitoj me miliona lotari, sepse ky trajnim është vërtet më shumë se edhe lotaria, më shumë edhe se milionat, nga se është një pasuri e jashtëzakonshme, e cila nuk mund të përshkruhet në aspektin tokësor ose material. Le të shohim pra se si kam organizuar unë që të zgjedhim fituesin e shpërblimit sonte. Është një webfaqe ku vendosen emrat e personave të cilat janë pjesë e këtij shorteu dhe ata janë personat që kanë blerë një produkt në I Empower. Dhe tani i kopjojmë emrat e këtyre. I kopjojmë emrat e këtyre këtu dhe i vendosim këtu. Dhe tani këtu thot ti filtrojmë duplikatët, por nuk do t'i filtrojmë sepse ata që kanë blerë më shumë produkte mund kenë shansa që të fitojnë më shumë, sepse ka personat të cilat kanë blerë disa nga produktet e I Empower. Dhe tani vendosëm këto këtu. Të gjithë emrat që janë 563 dhe të fillojmë të zgjedhim njërin nga fituesit. Le të fillojmë dhe le të shtypim butonin start. Dhe fituesi i këtij shorteu është e dashura Sevgjane Ali. Urime Sevgjane, të uroj edhe pse ti doje ta bleje nivelin 4 dhe ja niveli 4 erdhi tek ti. Jam shumë e lumtur për ty, jam jashtëzakonisht e gëzuar dhe të uroj suksese të jashtëzakonshme. Tani le të shohim se kush do të fitojë pakun e librave. Pick another name. Let's fillojmë. Dhe fituesi i pakos së librave është Shime i Skurti. Urime Shime, do të thotë ju me të vërtet keni ditur se si ti përdorni, mendimet e juaja. Jam shumë e lumtur për ju, nuk di çfarë të them, me të vërtet jam emocionuar shumë dhe ju uroj vetëm të mira. Ju lutem, mendoni vetëm mirë, veproni vetëm mirë, sepse atë do ta keni rezultat. Mendoni për veten mirë, mendoni për gjithë njerëzit mirë. Mendoni dhe lutuni edhe para armiqt tuaj që edhe ata të mendojnë dhe të jetojnë të lumtur dhe mos merren me ju. Unë ju dua shumë dhe ju uroj që 2021-shi të jetë viti i jashtëzakonshëm i sukseseve të juaja. Jeni mrekulli, jeni madhështi, jeni mirësi. Edhe me 4 janar do të shihemi përsëri në trajnimin 4 javor për biznes, ku ju do të mësoni hap pas hapi se si është
mënyra e saktë që ju të hapni biznes, si të krijoni emrin e biznesit, si të krijoni brendin e biznesit, si të krijoni çdo gjë që duhet nga fillimi deri në fund. Bashk me pakon e biznesit, ju gjithashtu fitoni nivelin 1 në I Empower, prandaj shpejtoni, kontaktoni me vajzat e skuadrës I Empower, vajzat e mrekullueshme të cilat vendosën qëllim dhe arritën atë, dhe unë, kur ju thash se çfarë qëllimi do të arrin, atyre ju duke e pamundur, mirë po nuk ka gjë të pamundur për një mendje, e cila beson saktësisht atë që e don. Prandaj, unë ju them, merrni trajnimet e I Empower, cili do qofta I, sepse jeta juaj do t'jetë e jashtëzakonshme, kur ta kuptoni se sa I jashtëzakonshëm jeni ju. Ju dua pafundisht shumë, ju uroj 2021 të jetë viti ku ju vërtet do të vendosni qëllime dhe do t'i arrini ato. Me shumë përzemërsi, shihemi në super suksese.